Edhe Albin Kurti. Lenet edhe asnjë bllok se kum në televizor si piqit një si kum po. Ku ki bllokin tonë, se sa e të punu, 10 vjetë. Ku ki? Pse e orë këtu? Mi po se rënë të kisha bu ndërtesën teme. Në me, po kish ndërtesa boll ty në për të, që shpjëthojnë ati, kapingjika, hapingjika, tërta mërta, se u di emnat. E shka ko Albini? Folni drejt. E ko një banesë. E po vic drejt, folni pa rren. Edhe në pos gruja i punon me rrugë të move. Edhe ai ka punu. Me sugutni, ah. E me pa kun Hashimi gjallë, të më këthy, gjallë, është gjithë. E kisha votu Hashimin, që ju thomë nërsy. A pet e kisha votu Hashimin. E, se, pa, po tash në Hag. Baca Dan, kur të vjen Hashimi, tash ai ka kry proceset, le të vjen, le, po, le të pensionohet para familjes, te familja vetë që aty, le të rrinë, ja, le të rrinë. Baca Dan, po, kja, pet, i uroj, i uroj pensionim, i uroj pensionim. Baca Dan, po më mshen syni, s'dihet. I uroj pensionim të rahatshëm, të rahatshëm, Tash ka nevojë më nejt me familjen e tij, pak ma gat, me Nuk e di, nuk di sa ndodh. Si? Jo. Halo sport. Tash të shumë, shpresojmë që sa më shpejt do të vinë. Ata halo janë më shtre, mundën më merren me politikë. Nuk, nuk po lutën po pe marr. Ja, ata s'janë me, qëre, Çka s'janë për mu pi? Ja, ja, janë mu pi. Aha. Ata s'ka nevojë më të lutë, thojnë. Me? A, ja, ka thonë që s'bon me lutë. Jo, të na kur dhe musafiri, s'ka për, a, të shdo. Ja, që për pora e ki, më është me marrë burrë, na për që ta i kena lonë. Këta, tash, këtu janë me adetet të reja, Baci Dan, ato janë konë më të vjetra. Unë bërë me të vjetra, se më s'me po adeti po, vjetër, po. unë jum rrit me bogla të lova, unë jum rrit qëre ku e kom mocën, që e kom qenin. Ishalla more zot që... na ka ftu ky edhe... Ishalla more zot që atë ditë si s'muj m'ju qitë, i e qëtë ti, e mu ma morë zoti shpirt. Veç dreqë pasi dana që ku e morë ma të mirën, a pse 100% në të role klap e kopi. Ishalla more zot këtë popull i kthe zoti. Ishalla more zot më stillohen hoxhallarët një hoxh Kryeziu është Xhevati edhe një nobilist. Kryeziu e përshëndes më shumë. Nobi e përshëndeti, ajo për mu hoxh, nuk maro pyka. A di shka në pykat? Mm. Na boj ke leck, kush t'jepet për ka orë qështu, kur ato pyka të shtina me veti, shqiptarët. E unë vitë që ta dy hoxhi, ishalla nuk na marojnë pyka me na donër me veti. E vërtet. As pantol shkurt, As ata hoxhëllorët, jo më se moj se haram, kur më ka thonë një thëmin Lipjan, basa ik tha se haram, na ka thonë hoxha o qeni, mu ros ngat. Pyka me si leni me maru, rininja me si lon pyka me maru hoxhëllorët. E, pse bëjë veç hoxhëllorët për kish? E, për qëre, për, për kujtë, si më vje morra priftat, hiq priftat nuk i kishi. Se, hajt ka përceje Unë e vllaun e kum çu mas pari në kish pej lufte. Çka hajt ka përce? Në gjang, ka përce granicën. Mas u gut. Mas pari, Sadri. Mas pari, shkojnë kish. Ju një mo kisha shqiptore. Unë e kum çu qëtë në mencën, kjo e në gje mirë hetën, edhe nuk dojsha me ditë si e kom vlla. Ja kum gju një djallit brrë, dy motrat nerit, e, e murën në kish, tha pse pja gjun vlla, Gjermonë që se t'ishin çka jam, tha shpja gjuj, se më shka, tha me s'ja gjuj, ky u ikë pej lufte, ky qështu, ky qështu, tha pse, tha pse i Kosovës është, tha u ikë pej lufte, tha se unë jam i Kosovës, tha na jem shqiptarët Gjakovës, ja i disen ka vetin, ja pëthun, ja përën bukur. E në altash, e morat një tonës Maqedonisë, këta nuk janë. E qova në xhami në filla, 7 xhamia janë pa minore, të lifore. Veç shqiptarët s'kanë xhami. Që, ai, kardash tha, hiq mu piktuit. Tha sa i një monë bërë xhamia diçka. Ja, ja, tha, xhami, sa terrorista më na prunë këtu. A more vesh? Nuk jem kuna hoxhallarëve. Nuk jem kuna në gjë. Pse? A je kuna ti leck ma bëjke? A je kuna ti me thonë Skenderbeu qenë? Kombëtarit ma të parit me thonë hoxha, hoxha me thonë. Ajo ko qenë. Ajo ko leck. Flamuri jonë. Flamuri i gjokit me shtrydh del gjak. Tu që të të shtrive të që kos që ku kund koshare me shtrydh flamurin e.